Të dashur miq, kam 3 të ftuar të mahnitshëm, të jashtëzakonshëm. Me mua dhe ju të dashur miq, Amelia Smith. Welcome. Thank you. Glad to be here. Thank you. Silas Fennema. Yes. Nice to meet you, Silas. Nice to meet you too. Dhe gjithashtu Arteida Krasniqi, e cila do të na ndihmojë dhe në përkthim, që të jetë pak sa më lehtë për të shikuesit dhe për gjithë ne. Kam kënaqësinë që vërtet ju kem këtu në studio. Faleminderit shumë. Dhe këtë ua thuaj dhe të ftuarve tanë. Is also very happy to have us here in the studio. Flasim për trupën e njohur amerikane Ballet Magnificat, që rikthehet në Kosovë tani në 3 qytete. Arteida, ty të bie bara më e madhe dhe do të njëkohësisht dhe të përkthesh dhe të na tregosh një hapësh dhe informacione rreth kësaj trupe që pas një suksesi të jashtëzakonshëm në Prishtinë, kjo trup vjen sërish në Kosovë me një turne të veçantë në Prishtinë, 𝐫𝐭𝐤𝐤𝐸 dhe në Gjilan. Po, Ballet Magnificat do me thonë është një trup e baletit amerikan që është e njohur anë mban botës, edhe njëherë në vetë ata mban një turne botror, kështu që para 2 viteve ne kemi rënë kontakt me ta edhe si komunitet protestante, kemi dashur me i ftu edhe me pru diçka për artin edhe kulturën e vendit tonë. Kështu që ata para 2 viteve kanë pas 2 shfaqje shumë të mrekullueshme, jashtëzakonisht suksesshme në Teatrin Kombëtar të Kosovës. Kështu që kemi dashur edhe këtë vit me i ftu, e tash janë me 3 shfaqje në 3 qytete ndryshme. Ne do të jemi në Prishtinë me datën 20, domethënë sot, prej orës 8. Edhe gjithashtu do të jemi me datën 22 në 𝐫𝐭𝐤𝐤 në orën 7, edhe datën 23 në Gjilan në orën 7 po ashtu. Të dyja do të jenë në teatrët e qyteteve ose në sallat që, domethënë salla e kulturës e cila është në 𝐫𝐭𝐤𝐤. Si grup kemi punu gjatë tonë kohës që me ftu njerëz dhe me informu njerëz që janë artdashës edhe njerëz që me të vërtetë e vlerësojnë kulturën, e sidomos kur me anë të baletit grupa shfaq një mesazh të mrekullueshëm. Ata arrin me përsëru dashni, e arrin me përsëru gëzim edhe një mesazh shprese përmes lëvizjeve tyne. Besoj që ata që i kanë pa para 2 viteve kanë mbet mahnitun prej mënyrës qysh çdo gjë ka rrjedhë dhe qysh çdo tregim që ata kanë shfaq me të vërtet ka qenë me një mesazh mbreslënës për secilin. Kështu që na kemi dashur me i ftu edhe sot i kemi neve 2 prej tyne, janë një grup prej 16 personave, cilët kanë ardhur këtë vit. Disa prej tyne janë për herë dytë në Kosovë, ndërsa një pjesë e tyne për herë të parë. Po ashtu siç është edhe me rastin me Amelian dhe me Silas, do të thotë që është hera e dytë që ndodhen në Kosovë dhe do doja fillimisht dhe përshtypjet. Është hera e dytë e tyre. Dhe si po ndjen? It's your second time in Kosovo, so maybe your impressions and how are you feeling about being back in Kosovo after the first time? I am so glad to be back. Jam shumë e lumtur me u kthy prapë. We prepared for this trip for the last year, and we have just been looking forward to it all year. Edhe ne kemi qenë duke përgatitur për këtë udhëtim që një vit edhe është gjëja që mezi kemi prit me ndodh gjatë vitit. Yeah, when you come to Kosovo, you don't forget that you came because it's so awesome. We love it here so much. Kur ti vjen një herë në Kosovë, ti nuk harron që ke ardhur ndonjëherë so shumë e mrekullueshme edhe shumë e mirë. Yeah, once you come here, you have to come back. Në momentin që ti vjen një herë, ti duhesh me u kthy prapë. Stay here, Silas. I want to. Është një trup, është një nga trupat më të njohur dhe më të respektuara të baletit në botë. So it's one of the most well-known and respected ballet troupes in the world. Dhe diçka më shumë rreth trupës që dhe teleshikuesit të dim pak më shumë të kenë informacione rreth kësaj trupe. So tell us more about the ballet troupe, the company, and so the people can know more about it and have more information on it. Yeah. So Ballet Magnificat is a Christian ballet company based in Jackson, Mississippi in the USA. Ballet Magnificat është një kompani krishtere e baletit që ka bazën në Jackson, Mississippi në Amerikë. So we have a group of 14 dancers and 2 tech people here with us. Që kemi 14 valltar edhe 2 njerëz që merren me çështjen e teknikës me neve këtu. And we're going to be performing the story of the prodigal son. Edhe do të jemi duke performu tregimin e djalit të humbur ose djalit plagpreshës. All of the ballets that we perform share the hope and the love of God. Edhe secila prej baleteve që ne performojmë e ndajnë gëzimin edhe shpresën e Perëndisë. And this ballet in particular shares the story of forgiveness, which is really touching and beautiful. Edhe sidomos ky balet që kemi me bërë tash e ndan tregimin ose mesazhin e faljes, që është diçka që është shumë që na prek shumë edhe e fuqishme. Edhe sigurisht ndoshta edhe Silas do të na flasi edhe për këtë rrëfim. Yeah, maybe Silas can speak to us more about this specific message and this specific ballet, the story that will unfold.
So it's a story about a son who runs away from his family. Që është një tregim I një djalit që largohet edhe ikën nga familja e tij. And he starts to pursue the things that he wants. Edhe ai fillon me I ndjek gjana që ai ka dëshirë me I ndjek. And after doing that for a while, he comes to the end of himself. Edhe masi që I ka ndjek këto gjana për një kohë, ai vjen fund vetës tij. He's betrayed his family and spent all of his money. Ai e ka tradhuar gjithë familjen e tij dhe ka harxuar gjithë aparatet e tij. And he has no choice but to go back to his family. Ai nuk ka asnjë zgjidhje tjetër vetëm me u kthy prapë te familja e tij. And he's scared to go back because he's just hurt them so much. Për që ai ka shumë frikë me u kthy për shkak se I ka lëndu kaq shumë. But because of who the father is and the love that he has in his heart, Po për shkak se kush është Ati edhe dashuria që Ati e ka në zemrën e tij, he doesn't only forgive the son, but he runs to the son ai nuk është veç e fal binin e tij, po ai vrapon tek biri I tij. and embraces him, Edhe e përshafon. like as though the son had never left. Sikur ai kur s'është larguar. Një mesazh shumë I fortë dhe goxha prekës. It's such a strong message and very touching as well. Pse pikrisht kjo temë? Why exactly this topic? I think so. What sets Ballet Mag apart from other ballet companies is that story that's behind the message, or the message that's behind the story. Diçka që e dallon Ballet Magnificat, domethënë prej baleteve tjera, është ky tregimi mas secilit prej mesazheve që ne I përqojmë. And we tell this story because the father in the story is someone that we have all met. Edhe ne ndajmë këtë tregim për shkak se ky Ati në këtë tregim është dikush që secili prej neve e kemi taku. Our lives have changed because we've met the love and the forgiveness of God. Po jeta tona ka ndryshuar për shkak se ne kemi taku dashurinë dhe faljen e Perëndis. And so it's an honor for us to be able to share that message with as many people as we can. Kështu që është shumë nder për neve pas mundësinë me nda këtë mesazh me sa më shumë njerëz që ne mundemi. Po, si është ta përqosh këtë mesazh përmes baletit? So how is it transmitting this message through the ballet? Well, I actually will be in the tech booth tonight. Që sonte unë pak më qenë tek pjesa e teknikës. And so I get to watch the show from the front each time they perform. Kështu që unë kam mundësinë me pa këtë shfaqje prej fillimit as sa herë që këta performojnë. And my favorite thing about this ballet group is the way that they express through every movement they do and every step. Edhe gjëja që më pëlqen më shumë për këtë grup baletit është mënyra që ata shprehen me çdo lëvizje, me çdo hap që e bojnë. They really, they're actors as well as dancers. Ata janë edhe aktorë, në njëjtën kohë derisa janë edhe vallëtarë. And sometimes, depending on the space, they may need to act even more to the very back of the theater. Edhe kanë janë ndoshta varësisht prej hapësirës, ndoshta do të më aktu hala më shumë që me mbrit deri në fund sallës. And so they're going to use that story that we just described to they'll use their bodies to act that out and show it to us. Kështu që ata kanë me përdorë edhe trupin e tyre me na aktru edhe me na shfaq neve këtë mesazh, këtë tregim që na vetë se e përmendëm. And I think there's something really special about watching this group of people on stage. Edhe mendoj që është diçka shumë e veçantë me pa këtë grup njerëzve në skenë. It can be very touching, and I sometimes tear up watching this ballet, even though I see it over and over. Yeah. Silas? Cili është mendimi I Silasit, do të What's your thought on this one? Yeah, I think it's so I play the part of the prodigal son. Që unë fakt e luaj rolin e djalit të humbur. And it's definitely hard because at the beginning of the show I fight with my family. Edhe normal që është vështirë për shkak se në fillim të shfaqjes unë kam grindje dhe shtyhje me familjen tam. And so I see the pain that I cause my mother, my father. Edhe unë e shoh dhimbjen që ja kam shkaktu babait dhe nënës time. So the acting is also I feel like I've been in that place, so the acting's not super fake. Kështu që aktrimi nuk është fallë, so unë ndjem sikur kam qenë në atë pozitë në jetën time. Which makes it all the more special when I come back to the father and receive a hug. Që e bën halama të veçantë kur unë kthehem tek I Ati edhe marr përshakimin e tij. Mos rasisht ke bërë ndonjë nga gabimet sikurse roli apo djali I cili e luan. Any of the mistakes like the prodigal son. Oh, yes. Për atë dhe nuk është krejt aktrem. That's why it's not all acting. Yes, that's true. It's true. I think what's special about this story is that we all can relate. Mendoj se çfarë është e veçantë për këtë tregim është se secili prej neve ne mundemi të gjejmë veten tonë këtë tregim. Shumë e vërtet, shumë e vërtet.
Tha që nuk është një balet si të tjerët. You said that it's not a ballet like others. Çka e bën më të veçantë? What makes it more special? I think, Pos këtij rrëfimi, do thotë Besides this story and other things. oh, like the company itself. I think that every single show that we do has a message that someone can relate to. Unë mendoj që secilin prej shfaqjeve që na e bëjmë ka një mesazh që dikush e gjen veten e tyre në ato. And they're not necessarily fairy tales or about swans and fairies. Edhe ndoshta nuk janë patjetër sikur pralla, për mjellma, për zana, But there's good news behind the story. po ka një lajm të mirë pas mesazhit dhe tregimit. Sa kohë ka marrë, flasim për këtë prezantim që do e japin gjatë këtyre ditëve sa do qëndrojnë në Kosovë, përgatitja për të punuar në këtë ngjarje. Në përgjithësi domethënë për eventin kur na i kemi ftuar, na kemi qenë në kontakt me ta në fakt qysh prej momentit që kanë shku prej Kosovës, e kemi kryer shfaqjen e parë, ne kemi qenë në kontakt për me kthy prap. Fatkeqësisht vitin e kaluar na është dashur me anulu turneun për shkak disa shteteve tjera që nuk kanë mujt me u menaxhu, për shkak se turneu i tyre është në gjithë Evropën, nuk është vetëm në Kosovë, kështu që na i rezervojmë disa data të tyre për me ardhur në Kosovë. Ne kemi filluar qysh prej shtatorit vitit kaluar me fillu me bërë rezervimin e sallave për shkak se ne kemi dashur me qenë bashkëpunim mes teatrit Kosovës edhe baletit Magnificat bashkë me kishën protestante për shkak se na nuk dojmë vetëm me sjell diçka në Kosovë, po dojmë që me inkuadru dhe inkuraju edhe njerëz të Kosovës, edhe gjithë teatrot ose baletin e Kosovës, thjesht që gjithë bashkë me bëjë diçka për popullin e Kosovës, për njerëz që dojnë artin edhe kulturën në Kosovë. Kështu që ne kemi bashkëpunim domethënë me teatrin e qytetit Gjilanit, me teatrin kombëtar të Kosovës, me teatrin e 𝐫𝐭𝐤𝐤, gjithashtu edhe me baletin kombëtar të Kosovës, për gjitha gjana teknike gjithashtu. Kështu që ka qenë një kohë gjatë, edhe çdo gjë domethënë është bë hap pas hapi, një herë rezervimin, mandej çështje teknike, edhe tashmë në fund grupi janë këtu, edhe jemi gati sot me pas shfaqjen e parë, edhe shfaqja e parë që sot do të jetë në Prishtinë, prej orës 8. Edhe jemi shumë të lumtur me pa që kaq shumë njerëzve që kanë shkruajt, kanë dashur me rezervu venda, edhe ka edhe njerëz që i kanë mbajtur mend për herave të kaluara. Për shkak se dy shfaqje që i kanë bërë në kalume kanë qenë dy shfaqje tjera, edhe të njëjtat kanë pas mesazhe të mrekullueshme, kështu që ka qenë interesant për ta me pa tash një shfaqje tjetër prej këtij grupit. Me sa kuptoj, ka shumë të interesuar që do të jenë sonte. Kështu që keni një përvojë nga viti i kaluar dhe sot është gjithçka gati për gjithë ata që duan të shohin këtë trup të baletit dhe lëvizjet e tyre, atë shfaqjen e bukur skenike, që unë jam një adhuruese e madhe e baletit. Kështu që do gjedhun pak kohë të mësonte aty dhe ju presim me shumë zemër. Natyrisht biletat janë në shitje tek biletaria e Teatrit Kombëtar të Kosovës për sonte. Falem se kam ble. Ende se kam ble biletën. Jo, unë të caqë që Po, normalisht problemi në kemi që vendet janë shumë të limitume. Do thotë gjitha biletat janë shitur? Kemi ende bileta me sadi, ka njerëz që i kanë rezervu edhe sot mundën me i marrë mandej tek Teatri Kombëtar i Kosovës. Mirë, po që shtash vendet janë shumë të limitume për shkak se amfiteatri i Pallatit Rinis është pak më i vogël. Ndërsa në qytete të tjera, në Gjilan, në 𝐫𝐭𝐤𝐤 dim që është salla shumë e madhe, kështu që ata që s'munden me mbrim Prishtinë, munden me marrë edhe në 𝐫𝐭𝐤𝐤 se dim që është salla me 700 ulse, kështu që ka shumë hapësirë atje. Normalisht që dallojnë për shkak qyteteve dhe marrëveshjeve që na i kemi pas me sigurim për teatrove, po gjitha informacionet munden me i gjetë edhe online tek kisha BPZ, ku i kemi postu vazhdimisht. Besoj që njerëz i kanë pa deri tash shumicën prej xhanave. Po jemi shumë të lumtur me pas shfaqjen e parë sot edhe me pa mesazhin. Për neve më e rëndësishmja mbi gjitha është me përcjell një mesazh dashnisë e shpresës, mbi gjitha në vendin tonë është shumë e rëndësishme një mesazh i faljes. Kështu kur ne kemi dashur me bisedu për cilën shfaqje me bo, kur kemi pa që kanë edhe historinë e djalit humbur, që është shumë e njohur, është tregim shumë i njohur, ne kemi dashur patjetër me bo në Kosovë që njerëz me pa kuptimin e faljes. E dim që si njerëz kemi shumë nevojë me falë e me pranu faljen. Kështu që ajo është një prej dëshirave tona, edhe me përsu dashninë që Perëndia ka për secilin prej neve. Si është pritur kjo shfaqje në vendin e tyre? Më intereson të di. How was this show received? How has this show been received in your country or other places that you have performed, especially in America as well? Yeah, that's a good question. I feel we've been performing the show all year. Ne kemi qenë duke performuar këtë shfaqje gjithë vitin tashmë. And
I've had a lot of really positive responses from the audience members. Kemi pas shumë përgjigje pozitive prej audiencës. I think because the ballet, like he was saying, isn't just about fairy tales or swans. Shkak se baleti nuk është veç për pralla edhe për mjellma. Mjellmat, po. I often see that it really touches the hearts of the people who come. Unë shpesh shoh që me të vërtetë i prek zemrat e njerëzve që vinë. I've even seen grown men tear up. Po edhe burra duke qojtë për shkak të And so it's really humbling for us to see that response. Është na përul shumë për neve me pa këtë përgjigje. Vetëm duke e tregu, unë po rënqethem. I'm getting goosebumps just by you sharing about the story. So. Dhe përvoja e Silas, po më intereson të di se Your experience. si ishte eksperienca. Yeah, I think it is relatable, and so. Oh, sorry. Mendoj që është diçka që njerëzit e gjejnë veten të. And so I've met a lot of people who either have sons or are a prodigal son themselves. Edhe unë kam taku shumë njerëz që ose kanë bij të tillë ose janë vetë ky djali i humbur. And so they see the hope in the story and then have hope for shpresën këtë themselves. tregim, e mandej kanë shpresë për veten e tyre. Yeah, and so I think it's really moving for them to see that there is a God who loves and forgives. E mendoj që është diçka që i prek ata shumë kur e shohin që është një Perëndi që i don edhe është me ta. Yeah, so I think it's an encouraging story. E mendoj që është një tregim inkurajues. Vërtet. Çfarë e bën më të veçantë këtë turne nga turnet e tjera? What makes this one like tour special from all the other tours, I would say? Ooh, this tour. Yeah, this one. Well, okay, for me, this is going to be my last tour, actually. Për mua, në fakt, ky është turneu jam I fundit. Why? My husband and I are retiring. Unë jam për pensionuar. Because, Në moshën 26 vjeç, nëse s'ka po, ja? 26 yeah. Yes, our company travels a lot, and so we're retiring so that we can be closer to home, settle down, maybe have kids. Për shkak se kompania jon udhton gjatë ton kohës, kështu që tani ne pensionohemi që me dëshirën që ndoshta me pasë fëmijë edhe me qëndruar në shtëpi si familje. Urojmë që shumë shpejt dhe We wish that very soon. të ketë. Thank you. But I've been looking forward to Kosovo in particular. Po mezi kom prit marrë sidomos në Kosovë. We were here 2 years Ne ago, kemi qenë këtu para 2 viteve. and since then I've just wanted to come back to this place because of how beautiful it was and how welcomed we were. Prej atëherë mezi kom prit që më kthy prapë këtë vend për shkak se sa vendi bukur është edhe sa mikpritës kanë qenë. And so I'm looking forward to performing here again, Që mezi pres që kemi performu këtu prapë. and I'm hoping to go out with a bang. Edhe shpresoj që kemi me hyfurishëm. Silas, please. Well, we only do one international tour a year. Që na e bojmë veç një turne ndërkombëtar për vit. So already being in Europe is a big change. Kështu që veç se me qenë në Europë pa asgjë tjetër është një ndryshim I madh. But I love to see the different responses of the audiences in Europe. Po më pëlqen shumë me pa ndoshta përgjigjet edhe reagimet e ndryshme të audiencës në vende ndryshme të Europës. It's great in the US, but it's just different and more obvious here. Është shumë mirë edhe në Amerikë, po është ndryshe edhe vdehet më shumë këtu. Yeah. Pse? Wow. Wow. I think it's just the culture is different, Mendoj që kultura është ndryshe. and we get to hear people's thoughts a little bit more Edhe here. ne kemi mundësi me I dëgju edhe mendimet e njerëzve pak më shumë. And so we get to see the impact of the hope that we're trying to share. Që ne provojmë me pa atë ndikimin e shpresës që ne po provojmë me nda. In America, we're just a different culture. Sepse në Amerikë ne Yeah. veç jemi ndoshta një kulturë ndryshe. I think also in the South where we're from in America, Edhe gjithashtu në jug prej pjesës ku na jemi në Amerikë, most people know this story. shumica për njerëz vetë se e dinë këtë tregim. And so they've heard it over and over. Edhe They kanë expect dëgju the ending. prapë, edhe e dinë çka ka mendon në fund. And sometimes on international tour in different countries, Nga një herë në turneun ndërkombëtar në vende ndryshme, we find that people are less familiar with the story. ne shohim që njerëz nuk I njohin atë shumë tregimin, And so you can hear their reaction in the audience for the first që time. ti dëgjon reagimet e tyre në audiencë për herë të parë. And it's so cool to see them walk through the story with the song. Edhe është shumë mirë me I pa ata duke ecë në për tregim bashkë me ne. So when he first leaves his family, he is partying and having a good time, but with
bad things. Dhe kur ai fillim e largon, domethënë ky djali kur fillim largohet prej familjes tij, ai e ka një kohë shumë të mirë dhe kënaqet, po jo me gjëra të mira. And with some international audiences we've performed for, you can hear them excited with him, partying with him. Edhe për disa, ndoshta audienca ndërkombëtare që na kemi performu, ishte ata duke u kënaqur bashkë me ta. And when he comes to the end of himself, when he realizes that he's hurt his family, Edhe ai kur vjen mandej në fund edhe bjen në një pikë kur ai kupton se e ka lëndu familjen e tij, you could hear them feel that pain with him. ti I sheh dhe I dëgjon ata duke I ndjek një të ndjenjë me ta. And so it makes it more touching when he returns to his father and is Se bën forgiven. halama prekse kur ai kthehet mandej te babai I tij, ati I tij. Është ajo kënaqësia e fillimit ka një kohë shumë të shkurtër. It is that joy of the beginning of such times, but it's a very short time. Yes, exactly. Kështu që ti kthehet realitetit më pas And dhe then for him to come back to the reality. Yeah. sa të zgjasë gjithsejt kjo performancë? So how long is this performance? And Yeah, the show is 2 hours. shfaqja është 2 orë. And it will have a short intermission. Do të ketë një pushim të shkurtër. Sa do të jetë ai pushim? How long would that be? The intermission? Yeah. We said 10 minutes. 10 minutes. Kur të futemi në shfaqje, atëherë mezi presim që Pikërisht. të ikin ato 10 minuta dhe sirrisht të Pikërisht rikyqemi. ajo, kështu se shfaqja në fakt shkon shumë shpejt, kur ti mendon 2 orë, po shumë shpejt për shkak se është një tregim I plotë. Është sikur kur ti shkon me pa një film. Ti nuk çohesh në mes filmit me dal. Jo, Kështu se ti qëndron ato edhe me pas. Është tamam si një shfaqje, që është edhe këta si aktrim, edhe koha shkon shumë shpejt, edhe është gjithçka ndërlidhur shumë mirë. Edhe me I pa në fakt baletantët për 2 orë duke vallëzu pa ndal, është gjithashtu e mrekullueshme. Jo dhe e lehtë, It's për not Silas easy. dhe mendimin edhe të Silas dhe të What's ashtu your të opinion? Amelias. Like not easy to also be 2 hours and performing for You have to get used to it. For sure. He's on stage the whole time. Ky është në skenë gjatë gjithë kohës. He's just sweating. E kështu është kur nuk je djalë I mirë në fillim. That's when you're not a good boy in the beginning. Yeah. Dhe sigurisht që pas Kosovës do të qëndrojnë deri të enjte nëse nuk gaboj apo jo? Da do të jenë këtu deri te ajtën mëngjes. Pastaj Dhe më pas, nisen. ku do And then shkojnë? after Kosova, what's next? We're going to the Czech Republic. Ne shkojmë në Republikën Çeke. Dhe sa do të qëndrojnë atje? How long will you be there? We will be there for a total of 19 days. We're going 3 times on this tour. Pak kemi me shku në Çeki 3 herë gjatë këtij turner. Kemi me shku dikun tjetër, mandej prap me u kthy. Kështu që nëse I numërojmë këtë ditët 19 ditë do t'i kalojmë atje. Yeah. We'll also be traveling to Romania, Bosnia and Herzegovina, Montenegro, and Serbia. Ne gjithashtu kemi me shku në Romani, në Bosnje, në Montenegro në and Malzi dhe gjithashtu në Serbi. Yeah. Na ka mbetur dhe 3 minuta. Dhe më We donë have që 3 për to more 3 minutes. minuta po Okay. të zhvillojmë dhe pak këtë bisedën So tonë we'll të try to- këndshme, kështu që si është të jesh një balerinë? So how is it being a ballet dancer or a ballerina? Oh, that's a good question. Pyetje shumë e mirë. I think it takes a lot of discipline. Mendoj që kërkon shumë disiplinë. I'm not the best at that, Unë nuk jam më I miri në ato. but the lifestyle is very different, and I've lived in it for so long. I don't really remember what it used to be like. Po stili jetës është shumë ndryshe dhe tash kam jetu kaq gjatë në këtë stil tjetër, nuk e di çu ka qenë përpara. I've been a dancer for about 12 years now, Kam qenë vallëtar për 12 vite tash. and I don't remember a life before dance. Edhe nuk e mbaj më një jetë pa vallëzimit ose para vallëzimit. But you're definitely exercising all the time, Po padyshim ti je duke ushtru ton kohën fizikisht. and you take every time to rest you can. Edhe çdo kohë që ke mundësi me pushu ti e shfrytëzon çat kohën. And it can get tiring and old, Edhe mundet me qenë e lodhshme edhe ndoshta më u pak e vjetër. but like the hope in the story, Pashtu që është shpresa në tregim, I have that hope in my life unë as e kam well. atë shpresë në jetën tam And gjithashtu. so that helps me to keep going. Që kjo më ndihmon mua që me vazhdu mandej. Amelia tha që do të pensionohet tashmë, 26 vjeçe, përdesa Silas kemi 24 vjeç. Kur do pensionohesh? So Amelia said that she's retiring at 26 or 24. I'm not sure. I don't know. I don't know. We take it year by year.
Pas vite shohim. Dhe sigurisht që do doja dhe përshtypjet e And of course, Ami, your also po, impressions of si being a ballerin. ballet dancer. Yeah. So I danced from the time I was 3 to the age of 22. Unë kam vallëzu prej kur kam pas 3 vjet deri në 22 vjet. And during that time, I really appreciated the discipline and taking class every day. Gjatë asaj kohë me vërtet e kam vlerësu disiplinën, me pas klasa çdo 8 orë. And I loved performing, but I would get really nervous before I went on stage. Edhe unë kam dash gjithmonë, kam pëlqyer shumë me performu, por gjithmonë kam pas shumë emocione para se me dalë në skenë. And I didn't come to Ballet Magnificat until I was 18. Që unë nuk kam marrë në Ballet Magnificat derisa I kam pas 18 vjet. And I noticed a change in the reason we perform wasn't to celebrate myself, but to celebrate the love of God. Edhe unë kam pa ndryshimin, mandej që arsyeja pse na performojmë nuk është me festu për veten tonë ose me kënaq veten tonë, por me festu Perëndin. And I noticed I wasn't nervous anymore. Edhe kam pa që mas asaj më nuk kam pas nervos. Yeah. Jemi në minutën e fundit, We're in the last kështu minute. që do doja të zgjasë edhe më shumë. Këtu po e përfundojmë dhe programin e mëngjesit për ditën e sotme. Unë ju falenderoj shumë që gjatë të kohë ishit mysafir në programin e mëngjesit, isha e nderuar që u kisha këtu. Morning show, and I was very honored to have you here. We're glad to be here. Edhe presim edhe një herë para pensionimit, And Amelia. we expect you again before retiring. Okay. Vëm pak dhe shaka këtë punën e pensionimit, We're vërtet. joking around. Arteida, falenderoj shumë që ishe dhe ndas kohë, Falenderoj që ishe shumë pjesë e shumë programit edhe mëngjesit, na ndihmuat në përkthim, të ishte më lehtë për teleshikuesit tanë. Patjetër. Ju presim sërish në studio. Vërtet ishte kënaqësi. We expect you